Herdit mirë se erdhe. Mirëmëngjes, Jasmin. Mos fumi kemi një raport ose bëj audirit, natyrisht si gjithmonë lexohet në mënyra të ndryshme nga qeveria opozita, por çfarë janë çështjet konkrete që ka ngritur ky raport që duhen adresuar në reformën e arshme zgjedhore? Atëherë, pikë së pari me këtë raport final të misionit të OSB Odirit për zgjedhje 25 prillit, në një farë forme kemi certifikimin e asaj që ndodhi në 25 prill, pra procesi zgjedhor të 25 prillit, por gjithashtu nuk lihen pa u theksuar dhe pa u nënvizuar në disa pjesë të raportit, si në konkluzionet, pashtu dhe në rekomandimet, ato defekte apo problemet të cilat u hasën gjatë gjithë procesit, po edhe më pas, duke filluar që nga akuzat për shitblerjen e votave, që nga ngritja e strukturave paralele jashtë policisë së shtetit, që nga përdorimi të dhënave private të qytetarëve, apo edhe keq përdorimi administratës publike. Pra, njësër problematika të cilat shumicën normalisht i ka ngritur Partia Demokratike, por edhe disa të tjera që i ka ngritur Partia Socialiste kundrejt Partisë Demokratike janë ngritur nga palet politike pra gjatë këtyre 2 apo 3 muajve të fundit, janë evidentuar në raport. Ajo që duhet theksuar nga raporti i OSB Odir janë pikërisht rekomandimet. Aty pas deklaratave të partive politike, si duke filluar nga kryeministri Rama, sekretari përgjithshëm Tavlan Balla, por edhe zoti Byryk Bashi ka qenë në intervistë me këtu në Euronews Albania, i cili të cilët kanë pranuar që duhet të rishikuar reforma zgjedhore ose duhet bërë një ato ndryshimet në kodin zgjedhor, edhe në rekomandimet e OSB Odir cilësohet që do duhet të ndryshohet sërish kodi zgjedhor dhe këtë herë jo për le të themi për të plotësuar kërkesat apo tekat e njerës apo tjetrës pal, por për të zgjidhur ato probleme të cilat Komisioni Venecias dhe OSB Odiri kanë rekomanduar më herët. Disa paqartësi, thot raporti, i referohet ndryshimit të kodit zgjedhor, ndryshimeve të fundit që u bën, pritet për ndryshime në mënyrë të një anshme, pra lidhet me këtë duhet qartësuar apo ka diçka tjetër që duhet qartësuar në atë? Fjala e cituar në raport është paqartësi dhe normalisht edhe për ne prodhon një paqartësi, po në fakt një nga paqartësit për cilën flitet sidomos këto 2 javët e fundit pas vendimit të gjykatës kushtetuese sa e përket Hersit, ka të bëjë pikërisht me këtë çështje. Pra, si do të veprohet, do të kemi një Hers unik për çdo qark të përcaktuar në kod zgjedhor apo do lihet me formulë. Pra, janë disa teknikalitete pa të cilat do të jetë shumë i vështirë që të futemi në procesin e arshëm zgjedhor nëse nuk do të bëhet fillimisht ndryshimi i kodit zgjedhor. Përdorimi i administratës është një nga çështjet që është ngritur më me forcë, ndoshta nga çdo raport tjetër jo së bëj Odirit, në një kohë që ne kemi paralelisht edhe kërkesën për të depolitizuar komisionet e votimit, pra komisionet zgjedhore. Dhe natyrisht, administrata shikohet si ajo që mund të zëvëndësoj njerëzit partijak. Sa e mundur duket kjo, duke parë këtë raport që asjen deri tani? Nëse i shikojmë të dyja me të njëjtin sy, pra si kërkesën, si nga njëra anë kërkesën për ta depolitizuar administratën zgjedhore dhe për të futur, për ta bërë vetëm me njerëz apolitik, dhe pastaj konkluzionin tjetër që administrata publike është keq përdorur në zgjedhje, sigurisht që stonon. Ama do duhet parë me thellësi se cila pjesë e administratës publike citohet si e keq përdorur gjatë fushatës zgjedhore. Pra, cilat janë ato segmente ose sektor ku më tepër abuzojnë punonjësit e administratës publike, dhe pastaj nga ana tjetër se cila nga kjo pjesë e administratës publike kërkohet që të bëhet që të administrojë procesin zgjedhor. Në këtë rast nuk bëhet fjalë që administrimin e zgjedhjeve ta bëjnë punonjës të bashkive apo le të themi ato role disi të politizuar. Gjithmonë është nga institucionet ndërkombëtare është kërkuar që ky proces të besohet mësuesve apo janë po ashtu pjesë e raportit si të sigurisht, por unë mendoj se për të kaluar në këtë stad, për ta depolitizuar gjithë administratën zgjedhore, fillimisht do duhet bëhet nga sipër, pasi neve dhe sot, pavarësisht se Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është rikonstruktuar ose riformatuar i gjithë dhe në raport le të themi ka përmendet pozitive, është vlerësohet Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, por sigurisht në të dyja institucionet përveç komisionerit
që ka më shumë rol vendimarrës dhe administrativ në ditën e zgjedhjeve, si komisioni rregullator, edhe komisioni ankimimeve dhe sanksioneve, qartësisht edhe në vendimarrjen që kanë bërë para dhe pas zgjedhjeve të 25 prillit, kanë reflektuar ndasit dhe përkatësit politike. Pra do të thotë që edhe pas reformatimit që është bërë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, nuk e kemi një organ apolitik dhe krejtësisht të paanshëm. Ardit, faleminderit. Faleminderit juve.